Dakor, t'ja ku jemi tani, mbas e ndoqëm edhe rubrikën destinacion, një destinacion shumë i bukur për të qënë sinqert, por jemi me Luela Myftarin, si që bëjmë për herë, si që bëjmë gjotente, për të komentuar edhe lajmet nga kultura. Mirëmëngjes, Luela. Mirëmëngjes gjithë shikuesve. Më vjen mirë që ti jetë gjotente me ne, po e di që nuk është e lehtë, bësh gazetarin e kulturës, kur aktivitetet kulturore rrudhen për shkak të pandemisë. Në fakt, shumë e vështirë këtë kohë, Blendi. Jemi përpjekur që së paku të rikthejmë në vëmendje personazhet të cilët i kanë munguar skenës apo me shfaqje private, apo me debate, qoftë edhe për të drejtën e autorit, për të rikthyer vëmendjen, ndoshta edhe tek ato debate që do duhet i hapnin vetë artistët. Megjithatë, përpiqemi. Na tregu pak këtë javë, pra ka qenë një përkujtimore, pra një përvjetor i Kongresit Gjuhësor të Manastirit. Është, thua, djepi ku lind gjuha shqipe, siç ne e shkruajmë dhe e përdorim sot. Po, në fakt, gjitha ngjarjet thuajse kryesisht gjitha ngjarjet kanë qenë në Maqedoninë e Veriut, për shkak edhe të pandemisë jemi munduar që të mos kemi aktivitete edhe në Tiranë edhe në Prishtinë, por gjithashtu edhe në Shkup, kryesisht aktivitetet kryesore kanë qenë pikërisht në Maqedoninë e Veriut, sepse merr edhe një lloj sensi apo një lloj ndjesie pak më të madhe kur ndodh pikërisht aty ku Kongresi i Manastirit 112 vite më parë vendosi që alfabeti i gjuhës shqipe të kishte shkronjat latine. Megjithatë, nuk kanë munguar edhe, po themi, aktivitetet apo ekspozitat në kryeqytetin shqiptar. Tirana ka mundur të hap dy ekspozita, një në Kalane Tiranës ku ka qenë arkivi i shtetit i cili ka publikuar disa dokumente, dhe kjo që po ndjekim aktualisht me, po themi, figurat më të shquara që kanë kontribuar drejt, po themi, Kongresit të Manastirit. Rruga drejt Bashkimit Kombëtar është një ekspozit që është çelur dje në fakt në Muzeun Historik Kombëtar. Në atriumin është zgjedhur, vazhdojmë të zgjedhim hapësira të hapura në mënyrë që të mos kemi probleme me shëndetin apo siguria të jetë më e madhe në këtë kohë vështira. Por kjo ekspozit në Muzeun Historik Kombëtar në fakt është një nga ato që na tregon historinë përpara se të zhvillohej Kongresi i Manastirit. Çka do thotë mendimtarët, adetarët, patriotët, por edhe ata që ishin pjesë e letrave shqipe atë kohë kanë, po themi, propozuar disa alfabete, duke nisur nga alfabeti i Komisisë së Stambollit, për shembull me shkronjat greke, me shkronjat perse, me shkronjat latine. Në fund Kongresi ka zgjedhur pastaj shkronjat latine për alfabetin shqiptar. Kjo pjesë e historisë që rrëfehet në fakt Muzeun Historik Kombëtar është çfarë ka ndodhur para Kongresit Manastirit edhe se si cilat ishin zgjedhjet ose alternativat në një farë mënyre për të shkuar drejt alfabetit latine dhe shkronjave latine. Pra publiku mund ta vizitoj në oborrin e brendshëm, pra në atriumin e Muzeut Kombëtar. Hyrja duhet jetë e lirë, kam përshtypjen unë. Hyrja është e lirë. Mos flas pa ditur, kështu si. Po, hyrja është e lirë. Po nuk imagjinoj që mbledhin lek për këtë. Jo. Okej. Shumë mirë. Megjithatë, në fakt ekspozita ka edhe një mision tjetër. Shumë nga personalitetet apo biografitë, po themi jetët e atyre që kanë kontribuar pikërisht në këtë ngjarje, po qoftë edhe në gërmat e alfabetit shqip, alfabeteve që ekzistonin deri më atëherë, në fakt duhen përkujtuar edhe si një shenjë Blendi i momentit kur ne duhet si popull të bëjmë mea culpa, sepse shumë nga këto figura në kohën e diktaturës janë shënjuar apo janë hequr biografit, pra është edhe si një memorie për ata që ndoshta nuk i vlerësuam atë kohë dhe mbërrin sot në Muzeun Historik Kombëtar. Është tërësisht falas, kështu që është mirë ta njohim një pjesë të historisë tonë aty. Se jo, është vërtet shumë mirë. Papritur as nuk kujtohet se më ka marrë mallin për të parë filmin Udha e Shkronjave. Do të ishte, nuk do të ishte keq. Apo Mësojtoria, meqenëse do të flasim pak më vonë edhe për Muaren Feza. Kur momentin që ti përmende gërmat, shkronjat edhe. Është drejt, shumë drejt. Mirë, po megjithatë, meqenëse jemi tek ekspozitat, me sa duket galeritë po arrin deri diku ti rezistojnë, pra, ndoshta mbylljes, pandemisë, rregullave dhe mbase mund të jenë të pakta, por të vetmet me sa duket aktivitete në kryeqytet, apo jo? Unë mendoj që janë të vetmet oaze, po themi, artistike që ne mund të vizitojmë aktualisht në kryeqytet, me siguri edhe në rrethe mbeten galeritë dhe muzet si alternativat më të mira. Po themi, pasi galeritë kanë mundësi të qëndrojnë hapur
gjatë gjithë kohës dhe të mos ketë dyndje njerëzish apo personash të cilët interesohen për artin vizual. Galerit janë ato që kanë një llojjet artistike në Tiranën ku teatrot mungojnë, ku edhe teatri operës dhe baletit që do duhet të hapej nuk hapet. Nga ana tjetër në teatrin eksperimental besoj që kryefjalë është konkursi midis për të zgjedhur drejtuesin e teatrit eksperimental. Nga turbina nuk kemi absolutisht asnjë lajm, kështu që është shumë e vështirë në skenat teatrale dhe galerit mbeten të vetmet ato që na ofrojnë një sens të artit apo po themi një shije të asaj çka duhet të kemi neve për të shpëtuar nga gjithë kjo përvojë e vështirë e pandemisë. Pyetja do të pyesja me që dolën në këtë shteg, këto institucione që përmendë, folim edhe javën e kaluar teatri i operës e baletit pra anulloi rihapjen e vet madhe për shkak të pandemisë e tjerë. Kjo pjesë kuptohet, a kanë mbajtur ata, ka një komunikim me publikun e tyre? Marrë mend për shembull që Teatri Kombëtar ka faqen e tyre në Facebook, vazhdimisht postonin për shfaqjet e reja etj., video nga shfaqjet, foto. Ky komunikim çfarë ndodh tani në këtë zbrazësi? Ka një komunikim të Teatrit Kombëtar me publikun, me rrjetet sociale, po themi. Besoj që po bëhen gati të përgatisin netët e dramës shqipe, e leximit më saktë të dramës. Kanë qenë net e leximit edhe më herët. Me siguri këtë vit do të zhvillohet online, por prova ka në Teatrin Kombëtar. Do të thotë që i ndajnë me publikun, sidomos në rrjetet sociale. E pashi posteri Boeing ishte ulur, posteri i madh mbas 2 vjetë. Kam mbetur atje që nga koha e pandemisë, por më në fund para sa ditësh e zbritën atë poster edhe pash që kishte shenja jete, dua të them në tarë. Ja, janë të shenja jete tek reja që është tek instalacioni, po nuk she shenja jete në Galerinë Kombëtare. Po ta mbash mend që para nëntorit ose domethënë gjatë kohës së tërmetit, po bëhet gati një vit e në fakt Galeria Kombëtare thuajse nuk ka lëvizje, nuk ka jetë aty. Ka një mbulesë. Po ka institucione dhe si galeria që nuk mbajnë këto kontakte me publikun. Duhet të ngjerrin ata tjetër fatmirësisht kryeqyteti dhe kryeqytetet zakonisht ofrojnë mundësinë që të kemi galeri private apo galeri të vogla, të cilat funksionojnë sepse jo çdo kush mund të ekspozojë në Galerinë Kombëtare. Kështu që këto oazet e tjera janë galeria, siç është galeria 70 që është në qendrën tregtare Toptani në hyrje të pedonales. Ndoshta nuk funksionon ajo galeria e pedonales në njërën hyrje, po mund të kalojmë në hyrjen tjetër. Po si ka mundësi Galeria Kombëtare? Nuk dua që të drejtogjia të bëj kështu si ku di unë, por nuk ka asnjë komunikim, nuk ka, domethënë ajo është galeria kryesore publike. Kryeministri është piktore dhe ka pasur premtim për atë galeri, unë mbaj mend tash sa mod që do bëhet e shkëlqyer, do hyjmë, do të shijojmë art atje. Që kur Shabani ishte në kryet sajt, do them, para ca vitesh. Kemi shumë pak në këto, po themi 3 apo 4 vitet e fundit, kemi 4 apo 5 ekspozita. Në një farë mënyre, ka njerëz blend që mendojnë se realisht Galeria Kombëtare nuk duhet i hap dyert për të gjithë sepse është galeri kombëtare. Po ti hap një herë, po themi që dajrose të futet. Por nga ana tjetër dhe justifikimi që galeria të jetë gati inekzistente në këto kushte kur njeriu ti duhet qoftë edhe për të shkëputur nga ky realitet, një vizitë në Galerinë Kombëtare, ndoshta me koleksione që ka fondi, pa një pasuri shumë e madhe që ekziston fondin e Galerisë Kombëtare, qoftë edhe një vizitë në pikërisht në këto fonde apo të një autori që ne e duam shumë, mund ta kishim bërë në Galerinë Kombëtare. Megjithatë, themi ke galeritë private ose ke galeritë e vogla, siç është galeria në Universitetin e Arteve, ku Gazleka në fakt ka një ekspozitë dhe ju fton në një ekspozitë në Universitetin e Arteve, ndonse një pedagog me një sens, po themi, me një piktur pak më të errët, do doja si alternativ tjetër të citoja edhe një tjetër pedagog të Universitetit të Arteve, Edison Çeraj, që është në Galerinë 70 në qendrën Toptani, me ekspozitën Gjyrosje, edhe për shkak se duket një ekspozitë e pafajshme, po aq edhe me shumë gjyra, në fakt një alternativ që vërtet do të na
do të na gjallonte me gjithë këto lajme të këqija që përpiqemi të ndjejmë. Dhe në fund, Lula, le të ngelemi pak sa edhe tek regjisori Muaren Fejzo, ai u nda nga jeta pak ditë më parë, ishte edhe kjo një tjetër humbje, duhet të thënë për kineman shqiptare, flasim për filma, sepse kur flasim për regjisorët, shpeshherë ngelemi dhe nuk i njohim shumë, por kur flasim pastaj për punët që ta kanë lënë, si për shembull për filmin Mësojntorja, filmi Kapedani, që është film që kush nuk e do dhe nuk e ka pëlqyer, pra mbajnë pikërisht firmën e këtij regjisori apo jo? Po, pa diskutim. Na ndodh shpesh që në shoqërinë shqiptare të jemi disi si përfaqësor dhe të njohim aktorët, të njohim në një farë mënyre, të kemi një in memoria më shumë të madhe për ata që duken, por në fakt ata që e bëjnë filmit janë producentët, qoftë edhe kamerat që qëndrojnë pas, ai personazhi që bën ngrimin dhe pa diskutim shumë e shumë të tjerë janë regjizorët në rast të parë, edhe që pa diskutim kanë bërë histori. Muaren Fejzo është një nga ata që vërtet ka bërë histori në kinostudion tonë, po sigurisht edhe në një kohë kur nuk njihet vetëm për Kapedanin, po ka edhe filma të tjerë të cilët ndoshta nuk ka qenë regjisor, po ka kontribuar me idet, sepse në një farë mënyre në atë periudhë të bëje 13 filma, apo 11 deri në 13 ka qenë filma në vit. Merrte shumë bashkëpunimesh, po. Është një punë e jashtëzakonshme dhe sigurisht regjisorët kanë pas bashkë regjisor, producent, të cilët i ndihmonin njëri tjetrin. Dhe ndonë se ne njohim për Kapedanin apo Mësojntorin, si që përmëndëm. Që me qëra fjalla, dhe sigur vetëm të dyat kishin qënë, janë një pak. Hije që mbetem pas, pa diskutim, ka shumë e shumë punë. Ka shumë e më shumë punë. Dua të cilësoj edhe një anë tjetër pikturën, që ka lidhje edhe me skenografin, për të thënë që Muaren Fejzo nuk ishte vetëm regjizori që kapte qastin apo ndërtonte diçka nga ana regjizoriale. Është marrë me skenarin, është marrë me pikturën, duke e bërë këtë një artist shumë dimensional edhe, po themi edhe gjatë viteve të fundit, ka qënë te proaktiv edhe për shkak se i mungon të Shqipëria. Kështu që neve kemi humbur një regjizor shumë të mirë, që me sigurit do të akujtojmë sa herë që do të shojmë filmat edhe në bardhëzi. Pa tjetër, pa tjetër që po. Mirë miftari, zonë e zotrim me ne të Enjteve për të folur për disa nga ngjarjet kulturore të kësaj jave. Faleminderit Luela. Faleminderit juve.